رسول الله حبيب الله، رسول الله حبيب الله، رسول الله. الروح تسري والملائك حولنا طاب المساء، والقلب يسبح في بحار الشوق يحمله الرجاء. أسأل دموع العين عن سر البكاء وعن الأمان والمعاني عن معنى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تندروار شكوة سيامي صدنا ميسيون دريتشوة روغن تندى مهوجن اندروار صد الله بيرامي. Ky emision përbëhet nga një cikël emisionesh në të ardhmen, të cilët do të trajtojnë tema të ndryshme në lidhje me njohuritë dhe përfitimin e dijeve elementare në fushën dhe lëmin e fesë. Ky emision ka lindur në saje të nevojës së paraqitur në trevat tona mbi njohuritë fetare. Tema që do të trajtojmë në këtë emision do të jetë besimi dhe komponentet e besimit. Para se të vazhdojmë me temën, i dëshiroj hoxhës së nderuar mirë se ardhje dhe i falenderoj që ka përgjigjur ftesës. Hoxhi i nderuar, mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm, vëllai shpërblyer. Hoxhi i nderuar, shpeshherë dëgjojmë shprehje dhe fjalë rreth besimit. Shpeshherë dëgjojmë në popull shprehjen unë jam besimtar, unë besoj e kështu me radhë. Çka në të vërtetë nën kupton nocioni besim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Fillimisht falenderojmë Allahun Azza wa Jall i cili na pasuroi me besim. Dhe lutim Allahun Azza wa Jall që përfundimi jon gjithashtu të jetë me besim. Ska dyshim se prej dhuntive më të mëdha është që Allahu Azza wa Jall dalloj krijesat e ti është që na pasuroj me besim. Për këtë arsye dhe Allahu Azza wa Jall dhe dërgoj pejgamber. Dhe fjala tauhid apo fjala besim nën kupton një shmëri. Që Allahu Azza wa Jall në krijim, sikur që e besojmë që Allahu Azza wa Jall është krijuesi vetëm, sikur që e besojmë që Allahu Azza wa Jall është furnizuesi vetëm, sikur që e besojmë që Allahu Azza wa Jall është rregulluesi i vetëm, gjithashtu duhet të përkushtohet adhurimi vetëm Allahut Azza wa Jall. Pra gjithashtu të adhurohet vetëm Allahu Azza wa Jall dhe Allahut ortak mos i bëhet në besimin e tij. Pra fjala tauhid, dietarët kanë folur rreth fjalës tauhid dhe për ta lehtësuar kuptimin e fjalës tauhid dhe besim e kanë dhënë në tre lloje. Lojën e parë e kanë quajtur dhe kanë emërtuar të uhidë rububie, që thuaj se të gjithë njerëzimi e kanë besu dhe e besojnë që Allahu Azza wa Jall është krijuesi vetëm. Për jashtim se Firauni dhe disave të cilët me padrejtësi, si që potencon Allahu Azza wa Jall në Kuran i Kerim dhe tregon se me padrejtësi ata e shfaqen atë të cilën nuk e kishin në zemrët të tyre. Pra të besohet Allahu Azza wa Jall që është krijuesi vetëm, të besohet Allahu Azza wa Jall që është furnizuesi vetëm. Nuk ka dyshim te të gjithë krijesat, nga se Allahu Azza wa Jall po të thon Kurani i Kerimit dhe thotë dhe mushrikët e kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra i dhujtart, nëse i parashtron pyetjen dhe i pyet se kush e krijoi qiellin dhe tokën, do të përgjigjen dhe thojnë Allahu. Nëse i pyet se kush është ai krijuesi që krijoi gjithë ata që jetojnë në tokë dhe mes tokës dhe qiellit, do të përgjigjen dhe thojnë Allahu. Problemi i udhëtarëve të Mekës ishte nga se ata Allahu Azza wa Jall i patën bën shirk apo Allahu Azza wa Jall i patën përshkujtën ortak në adhurim. Dhe kja është elementi krijesor që devijuan popujt që e pat nevojat që të vënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajo është besimi apo njëshmëria në adhurim, që në gjuhën arabe quhet tauhidul uluhiyye. Tauhidul uluhiyye do të thotë që abadeti adhurimet për kushtimit të i kushtohet vetëm Allahut Azza wa Jall dhe as kujt tjetër. Dhe kjo është i vetmi që meriton që adhurimi të i kushtohet Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu edhe tauhidul esma u sifat,
Kja është treti lloj që e kanë definuar dietart, e kanë ndarë tauhidin dhe kur jemi në ndarjen e tauhidit, kanë bënë një punim dhe një hulumtim se cili është i pari, cili kanë ndarë në këtë formë, edhe pse njihet tek shumë se i pari është Ibn Taymija apo Ibn Qayimi, mi për realiteti është se Ebu Hanifja është i pari ai i cili i kanë ndarë në tre lloje tauhidin në këtë formë. Ta njëshmëria e Allahut Azza wa Jall në emrat e tij dhe sifatet e bukurave të tij, pra cilësitë e tij. Kja është për përbollaksim, do më thoni përgjithshëm, që do të thotë njëshmëria në çdo sen që i takon Allahut Subhanahu wa Taala. Mirë, Hoxhi i nderuar, me që e ceke gjithë këtë shkencë fetare mbi tauhidin, atëherë pse sot ne muslimanët duhet të kushtojmë rëndësi mësimit mbi besimin apo tauhidin? Së dëshim se normal se Allahu Azza wa Jalla ka përkushtuar rëndësi të madhe besimit. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jalla xhenetin e tij e ka veçuar vetëm për besimtarët. Po Allahu Azza wa Jalla çdo të dërguar ka dërguar për një qëllim. Qëllimi final i dërgimit të gjithë pejgamberëve është që të adhurohet vetëm Allahu Azza wa Jalla. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jalla thotë në Kur'anin e Kerim: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولٍ. Në gjdo umet, në gjdo popull, kemi dërgu të dërguar pengamer, cili ka qenë misioni, cila ka qenë thirje këtireve pengamerve që Allah Azza wa Jalla ka dërgu në gjdo umet, mesajë i tireve ka qenë ki, eni abudullah, wa që të një butagut, që të adhuruat vetëm Allahu dhe të heqet dorë prej gjdo adhurimi qeter posë Allah Azza wa Jalla. Gjithashtu Allahu Azza wa Jalla na tregon në Kur'anin e Kerim dhe thot se qëllimi i krijimit të gjinve dhe njerëzve, pra qëllimi i krijimit ton është që të adhurohet Allahu Azza wa Jalla. Pra nëse nuk njihet tauhidi, besimi në Allahun Azza wa Jalla, si ka mundësi të adhurohet? Apo çdo bi do të ketë ai adhurim nëse nuk njihet se kujt ti duhet ti përkushtohet ke adhurim. Gjithashtu fjala tauhid apo besim rëndësia e madhe ka nga se fjala la ilaha illallah apo shahadeti e përmban kuptimin e tauhidit, që nën kupton të heqet dorë nga çdo adhurimi dhe të përkushtohet adhurimi vetëm Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithe të shumta na tregon se ai i cili e realizon tauhidin, besimin e tij, do të jetë banori i xhennetit. Dhe Allahu Azza wa Jalla ja ka bon haram ati që të jetë banor i gjehenemit përgjithmon apo përkosisht. Pra thot për nga meri sallallahu aleyhi sallam e një hadith, inna Allah harram ala nari, men kale la ilaha illa Allah, jebteghi bidhali ke vajhë Allah. Allahu Azza wa Jalla ja ka bon haram, ja ka ndalu zjarëmit që të gjeg atë të cilën e dëshmon këtë fjallë dhe e kompleton fjallën e tauhidit që është fjallë la ilaha illallah. Gjithashtu Allahu Azza wa Jalla na tregon në Kur'anin e Kerim dhe thot elladhina amanu wa lam yalbasu imanahum bidhulm. Pra ata të cilët e kanë potencu besimin. Ata të cilët ju kanë përkushtu besimit. Wa lam yalbasu imanahum bidhulm. Dhe nuk e kanë ndodh besimin e tyre me padrejtësi. Në këtë ajet e ka për qëllim me shirk. Ata të cilët e kanë rujt besimin, janë kujdes për besimin e tyre, janë kujdes për tauhidin e tyre. Nuk e kanë njollos besimin e tyre me shirk, me sende elemente të cilët e ndotin dhe e prishin tauhidin, cilë është problemi i tyre. Thotë Allahu Azza wa Jalla në Kur'anin e Kerim, ula i ke lahumul amn. Problemi i tyre në dunjo është se kanë siguri, pra nuk kanë frikë, asken qëtër posë Allahu Azza wa Jalla. Po do të kenë siguri dhe në varë, nga se besimi tyre, do t'ja mundëson që t'i përgjigjen me lekve dhe do t'i shpëton nga dënimet e varit. Po do t'kenë siguri gjithashtu në ahiret nga se janë të mbrojtur nga zjarmi gjehenemit. Pra besimi është fortifikata e besimtarit, që me besim njeriu ka mundësi të shpëton vjetën e qi, nga gjdo të merë në këtë potë dhe nga dënimi Allahut në ahiret. Pra ata Allahu Azza wa Jalla thot në Kur'anin e Kerim, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Dhe këto janë të vetmit që kanë garancë prej anës Allahu Azza wa Jalla se janë të udhëzuar në rrugën e drejtë.
Për këtë arsye dhe ne i përkushtojmë, domethënë, rëndësitë të veçantë besimit. Dhe më kujtohet në këtë rast kur jemi në trajtimin e besimit, Ibn Qayyim thotë, Kurani i Kerimi krejtësisht përmban besim. Nga se disa jetë, flasim mbi besimin në emrat dhe sifatet e Allahut Azza wa Jalla. Disa ajete trajtojnë çështjen e besimit e kujt duhet drejtuar. Disa ajete trajtojnë rrezikun e anashkalimit dhe largimit prej besimit. E çerta ajete janë urdhër dhe ndalesa të cilët përmbajnë në vete besim. E në përfundim ajete të qerë lajmërojnë se cili është përblimi i besimtarve dhe cila përfundimi jo besimtarve. Për këtë arsye, dietarët i kanë përkushtuar rëndësitë të madhe të besimit, nga se kjo ka qenë shkurtimisht misioni i pejgamberëve dhe qëllimi i ardhjes së pejgamberëve të Allahut në këtë botë. Hoxhë nderuar, me që gjatë shtjellimit të temës CKC kompenzim për pjesën e besimit të Zoti ka premtuar xhenetin apo një shtëpi në xhenet, atëherë si mundet një musliman ta realizon besimin e tij? Realizimi i besimit pra është pyetje shumë e vend për shkak se besimi nuk është vetëm shprehje me fjalë. Po besimi është gjithashtu dhe realizim me vepër. Për këtë arsye dietarët kur definojnë besimin, kur flasin këtë temë, thonë besimi është fjalë dhe vepër. Pa fjalë e zemrës dhe fjalë e gjumës. Po vepër e zemrës dhe vepër e gjymtyrës. Si thash pak më parë se Allahu Azza wa Jalla thot në Kur'anin e Kerim, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Thot Allahu Azza wa Jalla në Kur'anin e Kerim, "Nuk i kam krijuar gjinë dhe njerëz për diçka tjetër vetëm që të më adhurojnë." Pasi e realizon besimtari besimin e tij, së pari e realizon me të shprehur. Kur e shqipton shahadetin. Një send që Allahu Azza wa Jalla ka dërguar të gjithë pejgamberët dhe ka kërkuar prej çdo besimtari robit të tij që kja qelësi gjennetit Allahut Azza wa Jalla. Pra qelësi gjennetit Allahut është shqiptimi shahadetit. Dhe normal se shahadeti me vete përmban kushtet të cilet duhet besimtari që t'ja realizon këta kushte. Realizimi i besimit e besimtari gjithashtu është që të ngritet me vepër, që t'keta dhurim, se nuk është normal që njeri u t'a shqipton dhe të dhët la ilahi lallah. Nuk ka zot që meriton adhurimin, e pastaj mos të përkushton asnjë lloj adhurimi Allahut Azza wa Jalla. Pra të dëshmon se Allahu t'i takon adhurimi e pastaj të mungon prej atij adhurimi. Pra doje mos adhurimi duhet t'i përkushtohet Allahut Azza wa Jalla. Nëse dëshiron ta realizon besimin e tij. Mirë, Hoxhë nderuar, me që cekët se kushti i besimit apo çelësi i besimit që ka shqiptimi i shahadetit, a mund të na tregoni diçka mbi vlerën e shahadetit? S'ka dyshim se çelësi i besimit tham është shahadeti. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë me një hadith çelësi i xhennetit është fjala la ilaha illallah. Mirë, po pasi që kur jemi të shahadeti, s'ka dyshim se në veçantë në këtë periudhën e të cilët jetojmë, muslimanët kanë keq kuptim rreth fjalës apo shqiptimit të shahadetit. Dhe mendojnë se vetëm se me shqiptimin e fjalës la ilaha illallah u mjafton atyre. Me thonë si thot Hasan al-Basriu, thot shahadeti i sjell dobi dhe çelësi i xhennetit nëse jep hakin shahadetit. Ja plotson të drejtën e shahadetit dhe i plotson farzët e shahadetit. Ndërsa Wahbi ibn Munabba thot, s'ka dyshim se shahadeti na çelësi i xhennetit. Vetëm se çdo çelës ka dhomë. Dhe besimtari nëse ia plotson dhomën të shahadetit, do të hapën dyrë të xhenetit. Ndërsa sa i përket fjalës apo vlerës së shahadetit, kemi shumë hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një ndër hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illa Allah dakhala al-jannah." Pa kush vdes duke ditë kuptimin e shahadetit, duke shqiptu dhe duke e ditë kuptimin e shahadetit, do të hinë në xhennet. Gjithashtu shtyun thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith. Ska rob që thot e shqipton për shahadetin
dhe pastaj vdes, thot do të hinë në gjennetin Allahut, edhe nëse është një losur me gjunahe, makate të cilet nuk ja prishin shahadetin. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot me një hadith të vërtet, më i lumtur në ditën e gjykimit, me ndërmjetësimin tim do të qetë ai i cili e ka shqiptuar shahadetin duke qenë shqiptimi i shahadetit të tij ka buru prej zemrës së sinqert. Por një hadith më i çuditshëm është një hadith që transmeton Ibn Hibani dhe Hakimi. Kur Musa alaihi salam ju drejtu Allahu të zëvëgjelit dhe tha, ja Arab, më njëhto me një luqje, me një dhikr, me një të përmendur, që të baj dhe kje përmendje ka vlerë të ti. Allahu azogjel e njëfton Musajn a.s. dhe thot thuaj, la ilaha illallah, pra thuaj shahadeti. Atare Musajn a.s. dërhin dhe i thot, ja Arab, këtë fjalë të gjithë të shqiptoj, këtë luqje të gjithë të drejtoj, më njëfto me një luqe, e cila veqohet dhe ka pesh më shumë të ti. Atër Allahu Zogjeli të tja Musa. A e din se 7 kat qelt dhe 7 kat tokët me qenë me një anë. E me qenë shahadeti me një anë, pra la ila ila Allah me një anë, do të peshon shahadeti më shumë se sa tokat dhe qelt. Gjithashtu një hadith për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili njihet si hadithi kartelës. Që thot për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në ditën e gjykimit do të ringjallë një njeri, i cili është zhitër në mëkat, me cili 99 regjiste të mëdhaja të përmbushara për plot mëkate dhe gjunahe. Dhe në ditën e gjykimit i shfaqen atij këta regjiste, madhësia këtyre regjisteve që kanë në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam janë të madhaja sa i shef syri. Pra 99 regjist me vepra të cilët e idhnojnë Allahun azza wa jall pos shirkut. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këto 99 regjiste vënë një anë të peshorës. Dhe Allahu azza wa jall e pyet robin e tij dhe thot: "A mos ke gjetë në të diç që nuk e ke vepruar?" Thot: "Jo, ja Rab, të gjithë të cilët janë të regjistruar në të, janë vepra të cilët unë vetë me dëshirën time i kam bërë." Thotë Allahu Azza wa Jall, a mos ke ndonjë vepër të cilën nuk e gjen pranë teje? Thotë nuk shoh ndonjë vepër e cila mungon. Thotë Allahu Azza wa Jall, po ke një vepër. Nga se ne ja kena bon haram, kena ndalu vetës tonë të i bojmë padrisi dikujtë. Dhe atë Allahu Zogjel e nxjerr një kartel. Në këtë kartel, përmbahet shqiptimi i shahadetit. Pra fjala la ilaha illallah. Dhe ki robi me veten e qitë atë valë, që do bi kat për të sjell kjo kartel pra 99 regjistëve me mëkat. Dhe Allahu Zogjel këtë kartel, në të cilën përmban shahadetin e të fjala la ilaha illallah, e vën në anën e kundërt të regjistëve. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por sa të vëhet kjo kartel, peshon aqëran deri sa fluturoj në regjistat, 99 regjiste, dhe e mbun dhe peshon më tepër, fjala la ila ila Allah, se sa 99 regjiste. Kjo në kupton vlerën dhe në nëndësinë e fjales la ila ila Allah. Po dhe në hadith të vërtet, ka nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, afdalu dhikrin, la ilaha illallah. Shqiptimi dhikri më i dashur, më me vlerë të Allahu, a fjala, la ilaha illallah. Këtjo edhe ka hadithet të qertë të cilët flasin në këtë tematik, pra faktikisht me folë për vlerën e shahadetit apo fjales la ilaha illallah, në nevojitë ndoshta më shumë se një emision. Këto ishin disa hadithet të cilët në kujtuan për momentin për rëndësinë e fjales la ilaha illallah. Me që e cekët një thënje të një dietari se shahadeti është qelci i gjenetit, mirë po qelci përmban në dhëmbëzor. Atëherë, cilët janë dhëmbëzorët e qelcit, respektivisht cilët janë kushtet e shahadetit? Kam pyetje shumë me vend, për shkak se thash ka keq kuptimin e fjales la ilaha illallah.
Si qasë me shumë njerës, se kur da përkëthejnë fjallën la ila Allah, e kuptojnë se s'ka zotë qëtër posë Allahut. Kja është një ndër kuptimet e fjallës la ila Allah, vërtejt që s'ka zotë qëtër, pa s'ka kryuës qëtër posë Allahut a zogjëri. Mirë për fjallë la ila Allah e ka kuptimin më të gjanë, se sa ne të japëmi kuptim ka që të ngushtë. Fjallë la ila Allah në nënkupton se s'ka të adhuruar. Që meriton adhurimin pos Allahut. Mund të pyet një kush dhe të thotë, përse e kufizuat që meriton adhurimin? Ka se ne që se gjim se janë adhuruar dhe adhurohen shumë krijesat e Allahut që nuk meritojnë adhurimin. Pra adhurojnë gjind, adhurojnë idhujt, adhurojnë krijesat të ndryshme si lopa dhe të qerët. Pra ka të adhuruar, qerë pos Allahut azza wa jall. Me gjithar ta meritor, për adhurim nuk është vetëm Allahu Azza wa Jall. Pra kja është kuptimi i shahadetit. Pra nuk ka të adhuruar që meriton, nuk ka të adhuruar me hak, me të drejt, pos Allahu Azza wa Jall. Kja kuptimi sakt i fjales La ilaha illallah. Zë është i theksua dhe thatë, se vërtejt se shahadeti për të sjellë dobi në ahiret, ka disa elemente, kushtet të cilët duhet të mos besimtari ti plotson. Se për ndryshe, do tjetë fjala la ila Allah vetëm shqiptim bosh. Do tjetë fjala la ila Allah me mangësia, që nuk mund të lunë rolin për të cilën kanë ardhur pejgambert e Allahut me këtë fjalë. Pra për të luajtur rolin e duhur, kjo fjalë duhet do e mos ti përmbush kushtet e vetë. Për këtë arsye çdo besimtar duhet të dinë se fjala la ila Allah nuk mund t'i sjell dobi ati nëse nuk e kupton. Pra kjo është kushti i parë. Kushti i parë i fjalës la ilaha illallah është njohja e fjalës la ilaha illallah. Njohja e kuptimit të fjalës la ilaha illallah. E kundërta kësaj është mosnjohja e fjalës la ilaha illallah. Po së dojmë argument për këtë që sjene flasim, nga se pejgamberi Allahut kanë thirrë në dinin e tyre me argument. Allahu azza wa jall në mëson Kurani Kerim dhe thot, fa'lem, ennehu la ilaha illallah. Dije. Nuk thot Allah u shqiptoje fjallën la ilaha illallah, po thot njëje. Fjallën la ilaha illallah, njëje. Kuptimin e fjallës la ilaha illallah, njëje. Atë që nën kupton fjallë la ilaha illallah. Dhe për këtë arsi Allah u zogjel, e përsa këton, shpëtimin e atyre që e shqiptojnë këtë fjallë, thot illa men shahide bil haq, wahum ya'lamun. Ditën e gjykimit do të sjell dobi ato të cilët e kanë shqiptuar hakun. Në këtë ajet, fjala al-haq e ka për qëllim shahadetin. Illa men shahida bil haq. Vetëm ato që e kanë shprehur shahadetin, wahum ya'lamun, duke ditë kuptimin e shahadetit. Se përndryshe dhe Ebu Xehli kushtimisht do ta kishte shqiptuar dhe Ebu Lehebi shahadetin. Mirpo e kanë kuptuar se fjala la ilaha illallah ka dhe me thonjë. Për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith thot, men mate wa hua ya'lam ennehu la ilaha illallah dakhal al-jannah. Kush vdes duke e dit, duke e njoft fjalën la ilaha illallah, do të jetë banori i xhennetit. Allahu na mundsoft të kuptojmë saktësisht kuptimin e fjalës la ilaha illallah. Saktësisht të kuptojmë shahadetin do të thotë nuk meriton askush adhurim, nuk meriton askush përkushtim, nuk meriton askush që të drejtohemi, ta i lutemi pos Allahut azza wa jall. Dhe kjo ishte fillimi i mësimeve të pejgamberit Allahut. Më kujtohet në këtë rast mësimin e parë që pejgamberi Allahut ia dha shokëve të tij. Ja mësoi kuptimin e fjalës la ilaha illallah. Na transmeton Abdullah ibn Abbasi, edhe pse Abdullah ibn Abbasi në atë kohë ishte në moshën 5 apo 6 vjeçare apo 7 vjeçare. Pra ishte gjallë, ishte gjallosh i vogël në fëmijëri. Megjithatë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i përkushtoi rëndësitë që mëson besimin, që mëson shahadetin, që mëson elementet e shahadetit dhe i tha ja gulam inni uallimuka kalimat. Tha o gjallosh, unë do t'i mësoj disa fjalë. Këto fjalë janë të shkurtra me kuptim të gjërë.
cilët fjalë jam soj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ibn Abbasit, që deshti ibn Abbasi që e përcjell këtë mesazh dhe ne që mësojmë umetit dhe musliman që mësojmë fëmijëve tyre dhe që mësojmë vetes atyre. Inni allim wa allim ke kalimat. Cilët këtë fjalë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fjalët të cilët që mësoi ibn Abbasit i tha me një hadith që vërtet i tha ihfadhi la yahfazuk. Pa njih Allahun tan, Allahu azza wa jall ka për të njohur. Ihfadhi la tajidu tijahak. Njih Allahun azza wa jall do ta kish Allahun azza wa jall gjithnjë pran teje. Idha sa'alt fas'alillah. Nëse don diçka të kërkosh, mos kërko prej askujt tjetër, pos prej Allahut. Pra kjo është një lloj adhurimi, duaja, lutja është adhurim, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Ed-du'a huwa al-ibad." Lutja, duaja është adhurim. Pra nuk i lejohet besimtarit që të përkushton varrezave, teqeve, tyrbeve të ndryshme, që të kërkon diç prej të vdekurve. Pra këtë adhurim, këtë lloj të adhurimit nuk guxon asesi që ak përkushton vetëm Allahut azza wa jall. Fa idha sa'alt fas'alillah. Nëse ke nevojë për diçka tjetër, cilën derë të trokiç, trokit derën Allahut. Trokit derën e bujarit. Trokit derën e atij që ka mundësi të përgjigjet për çdo sen, për çdo nevojë që ke ti nevojë të kërkosh Allahut azza wa jall. Tawaj tastan fastan billah. Dhe nëse kërkon ndihmë, kërkon vetëm prej Allahut azza wa jall. Mos kërko prej askujt tjetër, pos prej Allahut azza wa jall dhe tha dije. Se bota e tër bota, njerëzit dhe gjinët, mu të bu për të sjellë dobi, s'kan mundësi të sjellin dobi, vetëm nëse Allahu azza wa jall dëshiron që e dobi të vjen mbi ty. Dhe krejt bota mu të bu prej gjinët dhe njerëzit, mu mbledh me të sjellë dëm, s'kan mundësi të bojnë dëm, vetëm nëse Allahu azza wa jall e ka parashiku që ti të sprovohesh me atë fatkeqësi apo me atë musibet. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur porcelli Muadh ibn Jabali në Yemen, çka e mësoi? Tha ja Muadh, ti ke më ardhur në mesin e ditëtarëve të librit. Pra, në mesin e popujve të cilët janë krishterë apo janë çifut. Thirrja e parë të jetë, le të jetë në shahadet në la ilaha illallah. Nëse ata të përgjigjen në këtë që cilën i fton, pastaj tregoj se Allahu azza wa jalla ka obligu dhe me namaz. Pra fillimi i thirrjes se pejgamberit Allahut ishte në shahadet, në dëshmi. Të kishte qenë kjo fjalë vetëm që shqiptohet me gjung, do të kishte qenë shumë lehtë. Dhe do të kishte qenë kalimtare dhe nuk do të kishte marrë kohë më shumë. Mirë po, kjo fjalë ka kushte. Kjo fjalë ka domethënie. Për këtë arsye, e pari, kushti i parë, tham duhen të njihet me këtë fjalë. Çka përmban kjo fjalë? Çka nën kupton fjala la ilaha illallah? Si ka mundësi që besimtari të shqipton këtë fjalë pastaj adhurimin, lutjen e tij, kërkesat e tij, nevojat e tij që paraqet dikujt tjetër posa Allahut azza wa jall? Si ka mundësi që besimtari të shqipton këtë fjalë pastaj të i frigët dikujt posa Allahut azza wa jall? Pra kushti i parë i shahadetit është të njihet kjo fjalë. Kushti i dytë është që të buron kjo fjalë prej zemrës. Të jetë i sinqert. Nga se Allahu Azza wa Jall na ka urnuar në Kur'an i Kerim me shumë ajete dhe ka thonë fa'budillaha mukhlisan lahu ad-din. Pra adhuroj Allahun sinqerisht. Pra çdo fjalë apo çdo shahadet që buron vetëm prej goje dhe nuk e ka bërthamën, nuk e ka burimin prej zemrës, nuk sjell dobi. Për këtë arsye dhe nuk i sjellë dobi munafikëve shqiptimi fjalës la ilaha illallah. Përse nuk i sjellë dobi? Nga se burimi nuk e kishtë prej zemrë, nuk ishte sinqert për Allah në zogjel. Pra fjallë la ilallah, nuk ka të adhëruar që meriton adhërimin vetëm Allah. Këtë e shqipton me fjallë, apo e ka burimi dhe me zemrë dhe e pranon me zemrë. Pra besimtari cili e thot fjallën la ilallah, me burim nga zemra, le të përgëzohet, se inshallah do tjetë banori gjennetit, dhe ki përgëzim nuk ashtë prej meje, po ashtë përgëzim prej të dërguarit Allah të zogjel, që i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu azza wa jall ja ka bon haram zjarmit që t'ja deg atë që e shqipton shahadetin
dhe shqiptimi i shahadetit e ka burimin prej zemrë. Gjithashtu prej kushteve të fjales la ilallah është bindja, të këtë bindë shmëri, të bindet në atë të cilën e shqipton. Mos të jetë i dishuar, val, Allahu, a është veçmi që meriton adhurimin apo jo? Nga se Allahu Azza wa Jall thot në Kuran i Kerim, i lavdron besimtar dhe thot innamal mu'minun alladhina amanu billah. Besimtart, apo të veçmit besimtar janë ato të cilët kanë besuar Allahun dhe kanë besuar të dërguarin Allahut, thot pastaj Allahu thumma lam yartabu. Pastaj s'kan pas luhatshmëri, s'kan pas dishim besimin e tyre. Pra ai i cili ka bindje në atë në shahadetin që e shqipton se Allahu është i vetmi që meriton adhurimin dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i Allahut, kjo është ai i cili e ka kompletu, i ka kompletu çato dhëmbët të cilët i cekëm të shahadetit. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam eshhedu an la ilaha illallah wa eshhedu anni rasulullah. Unë dëshmoj se Allahu është i vetmi që meriton adhurimin, po dhe dëshmoj se unë jam i dërguar i Allahut. Thot kush e takon Allahun me këto di fjalë, duke mos pas dishim në to, thot Allahu Azza wa Jall do ta bën banor të xhennetit. Një njeri që e takon Allahun Azza wa Jall me këto di fjalë, pra dëshmon me bindshmëri se Allahu është i vetmi që meriton adhurimin dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i dërguar i tij dhe nuk ndishon në ta, thot ki nuk ka pengesë të hinë xhennetin Allahut vetëm që të vdes. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith që e ka nxjerrë Imam Muslimi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja dha dinolle Ebu Hurairës dhe i tha ja Ebu Hurairë, merr këta dinolle dhe kanë ta takojsh pas këtij muri apo pas këtij kopshti që dëshmon se Allahu është i vetëmi që meriton adhurimin dhe s'ka dishim në ta, përgëzoj me gjennet. Pra le të përgëzohen me gjennetin Allahut, të gjithë ato që e shqiptojnë shahadetin me bindshmëri. Gjithashtu prej kushteve, ta shahadetit është të jetë besnik në shqiptimin e ti. Pra mos ta thot për si e faqin. Nga se munafikët e shqiptuan shahadetin vetëm për t'i shpëtu kokët e tyre. Pra munafikët ishin ato të cilët nuk ishin besnik në shqiptimin shahadetit, për këtë arsye Allahu Azza wa Jall na izbriti një surën Kur'an i Kerim. Dhe filloi këtë sure, e qeli këtë sure me këtë fjalë. Që Allahu Azza wa Jall tha në Kur'an i Kerim, munafikët erdhën dhe dëshmuan për pejgamberin Allahut dhe dëshmojnë se ti je dërguari i Allahut. Allahu Azza wa Jall ja demantoi atyre dhe tha dhe ne dëshmojmë se vërtet Muhamedi është i dërguar i Allahut. Wallahu ya'lamu innaka rasulu, dhe Allahu e din këtë. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, dhe Allahu dëshmon se munafikët janë rënavecë, janë gënjeshtarë. Pra, për të qenë shahadeti i pranuar, duhet të jetë besnik në të. Pse munafikëve nuk ju pranuar në dëshmi e tyre? A nuk janë ata që thanë shahadetin? A nuk janë ata që e shqiptuan shahadetin dhe erdhen për në pejgamberin Allahut dhe thanë se dëshmojnë se ti e dërguari Allahut? Përse dëshmia tyre nuk i sjelli dobi në ditën e gjykimit? Allahu Azza wa Jall na tregon Kur'anin e Kerim dhe thotë për shkak se ato ishin gënjeshtar në shqiptimin e tyre. Gjithashtu, për të sjell dobi shahadeti është që të jetë dashur kjo fjalë. Dhe përmbajtja e kësaj fjale të jetë dashur. Pra nuk mjafton të shqiptohet shahadeti e pastaj të urrehet Allahu apo të urrehet vendimi Allahut Azza wa Jall. Fjala la ilaha illallah nën kupton se Allahu është i vetmi që meriton adhurimin. Pra ne, nëse dojmë që kjo fjalë të na sjell dobi, të dojmë Allahun. Të i dojmë urdhat e Allahut Azza wa Jall. Të i dojmë fjalën e Allahut. Të dojmë dhe pejgamberin Allahut. Kjo nën kupton dashuria kësaj fjale. Ka se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot me një hadith, tre njerëz, tre lloj të njerëzve janë që e kanë shiju ëmbëlsirën e imanit, ëmbëlsirën e shahadetit. Kush janë këta njerëz? Njani prej tyre ai i cili e don Allahun dhe e don dërguarin e Allahut më shumë se çdo ken. Pra atë pejgamberi Allahu thot nuk e ka plotësuar asnjëri prej jush shahadetin. Pra nuk e ka plotësuar asnjëri prej jush besimin
derisa të jem i dashur të aj, më shumë se veqja ti, më shumë se familja ti, më shumë se të gjithë njerëzit në tërsi. Dhe thot pejgamberi Allahut, pra tre njerëz janë ato të cilët e kanë shiju ëmbëlsirën e imanit besimit, është dhe njoni ai cili e urren të kthehet në kufër, pasi që Allahu e ka shpëdu me këtë fjalë, siç e urren të hedhet në zjarr. Pra dashuria kësaj fjale, dashuria Allahut, dashuria urdhave të Allahut, dashuria dinit Allahut, dashuria dinit Allahut, dashuria të dërguarit Allahut, këtë janë elementet të cilët kanë lidhshmëri me shahadetin nëse dojmë që shahadeti të sjellë dobi. Gjithashtu të pranohet kjo fjalë. Nga se Allahu Azza wa Jall thot në Kurani i Kerim, fela wa rabbika la yu'minun. Pasha Allahu nuk kanë besu. Kush janë ata ja Rab? Valla ta të cilët nuk e kanë shqiptuën shahadetin? Apo dikush tjetër? Pra ti ndëgjojmë këto ajete të cilët Allahu Azza wa Jall na i ka zbrit në Kurani i Kerim. Fela wa rabbika la yu'minun. Cilët janë ato që cilët nuk kanë besu ja Rab? Thot Allahu Azza wa Jall, hatta ju hakimun kefi ma shëgjarë bejnohu. Pra nuk e kanë plotësu, nuk kanë besu rënjë shëmë, apo si duhet të besojnë ata të cilët nuk e kanë morë gjikat të gjikuës në gjdo element të jetës të tjere, fjallën tane dhe fjallën Allahu të zogjel. Pasaj Allahu zogjel vazhdojnë dhe thot, thumë me la e gjitu fi e më fusim harë gjemi ma kadejtë, dhe nuk njën të ngushtë, nuk njën keqë, me atë të cilën të i gjikon, o ju sellimu të slima dhe dorzohen krejtësisht në atë të cilën të i gjikon, gjithashtu prej kushteve të fjales la ilalla e lin kjad në nështrim. Krejtësisht, pas si të shqipton fjale la ilalla, pra për të kuptu fjale la ilalla, duhem që ti në nështromu me zemër, ti në nështromu dhe me vepra, nëse ne i plësojmë këta kushte, mendoj se fjala la ilaha illallah do të na sjellë dobi në dunjo dhe do të na sjellë dobi gjithashtu dhe në ahiret. Këto ishin, do të thonë, disa kushte të fjales la ilaha illallah nëse dojmë që të na sjellin dobi në ahiret. Hoxhi nderuar, me që cekët për vlerën e shahadetit dhe numruat kushtet në lidhje me shahadetin, kam një pyetje, a mund të konstatohet që një person i cili e përfundon jetën e ti me shahadet apo vdes, dhe më thonë, duke qenë fjale e fundit, dhe më thonë, shahadeti, o mund të konstatohet se e është banori gjenitit? Ska dishim se kjo është prej shenjeve të mirë mbarimit të kësa jetë, vetëm se ne parimisht në besimin e Ehlisunetit dhe Gjemotit nuk kena të drejta të dëshmojmë për diken që është banori gjenitit, për posë atë që kemi tekst në ta, në kanë arë hadithet të pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, se ai është banori i gjennetit. Ndërsa ki njeri i cili përfundon jetën e ti me shahadet, me shqiptimin e fjales la ilaha illallah, si që pomë se shahadeti pas ka disa element. Një ndër elementet të cilët i përmenëm, se kjo fjallë të buron prej zemrë. Dhe normal se ne nuk jemi kompetent të dim se ka buru prej zemre apo jo. Gjithashtu, kjo fjalë gjithashtu i ka disa elemente të cilët i përmenën pak më parë, se duhet kjo fjalë të ketë nënshtrim, prani, besnikëri, të gjithë këta elemente mungojnë tek ne për këtë arsye, ne në përgjithësi themi, kush e ka jetën, kujt i përfundon jeta me shahadet, shpresojmë të jetë banori gjennetit. Dhe s'ka dishim se ai cili vdes me shahadet, nuk do të jetë përgjithmonë në zjarmin e gjenemit. Mirë po, a do të jetë banori gjennetit direkt, për këta nuk kena të drejta të zhjitim në ta Allahu Azza wa Jall më mirë ti. Hoxhi i nderuar, gjatë emisionit trajtuam temën e besimit, respektivisht tauhidit, biseduam për rëndësinë e shahadetit, atëherë, qka është e kundërta e tauhidit, e besimit? Qka në fakt e cënon në tauhidin? Ajo cila e cënon tauhidin, është shirku. Për këtë asi, Allahu Azza wa Jall, që i stha në fillim të emisionit,
se çdo pejgamber që dërgoi në popullin e tij e dërgoi me një mesazh, që të adhurojnë Allahun dhe të heqin dorë prej tagutit. Të heqin dorë prej shirkut. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jall paralajmëroi, na paralajmëroi në Kur'anin e Kerim dhe tha: "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, wa yaghfiru ma dun dhalik limen yasha." Pra Allahu nuk e fal shirkun. Pos shirkut, Allahu Azza wa Jall e fal atë që don. Kjo ishte edhe friga e Ibrahimit alayhis salam, i cili u lut te Allahu Azza wa Jall dhe një lutje që Allahu Azza wa Jall na i regjistroi në Kur'anin e Kerim, na i zbriti në Kur'anin e Kerim. Lutjen e babës së pejgamberit. Lutjen e atij te cili i braktisi shirkut. Lutjen e atij te cili erdh dhe i rënoi idhujt. Lutjen e atij te cilet Allahu Azza wa Jall e boni shembull për të gjithë pejgamberët. Dhe e bënë në këtë luqje dhe thonde, o që lubni, o benije, e nahbu dhe lesna. Më ruaj meje, më ruaj mua, dhe pasarësit e mi, që mos të zhjitemi në shirk në adhurimin e idhujve. Për këtë arsye, dhe më thonë, ajo që e cenon direkt besimin, po që e rënon besimin, është shirku. Kjo ishte dhe porosia dhe mësimi Lukmani që ja mësoj gjallit të qi, dhe i thonë të jabu nej, la të shrik billa, inë në shirk, le dhulmun adhin. O gjalli im, mos i banë Allahut shirk, nga se shirku është prej mizorive, prej padrejtësive dhe zulumeve më të mëdha. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall ka bon haram, ja ka ndalu njeriut që të hinë në gjennetin e Allahut nëse Allahut Azza wa Jall i banë shirk. Derisa, më e çuditshme është në Kur'an i Kerim që Allahu Azza wa Jall i drejtojnë të dërguarit Allahut, pra vulës e pejgamberëve, pejgamberit më të dashur të tij, dhe i thotë, le in ashrakt, le yuhbatan amaluk. Nëse Allahu Azza wa Jall i banë shirk, do të zgjesohen veprat e tua. Normal se për shirkun për të folin, inshallah do të ja kushtojmë një emision të veçantë. Çka nuk kupton shirku, historion e shirkut, prej nga ka buru dhe si ka ardhë, dhe a ekziston shirku në kohën bashkohore apo jo, si të mbrohen nga shirku, për këtë këta, inshallah, do të debatojmë me një emision të veçantë. Me gjitha ta, do të arbalëksoj këtë pyqe që cilët e nga i parashtruat, me një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ja tërheqë të vërejtën dhe thënde, se shirku në ometin tim është më i fsheft se sa farkejmët e bubërrecit. Shirku në ometin tim është më i mësheft se sa farkejmët e bubërrecit, e pastaj për jamere Allahut në mësoj, se nëse një njëri e ban këtë luqje gjatë gjdo dite nga tri herë, Allahu Azza wa Jall dhe të mbronë për shirku të madhë dhe të vokër. Qili janë kjo luqje, që erë në hadithet e për jamere sallallahu alaihi wasallam, thonë të për jamere sallallahu alaihi wasallam, a i cili thotë o Zotë, më mbroj prej shirkut që e di dhe që nuk e di. Nëse e banë në këtë formë, luqen e ti nga tri herë në ditë, Allahu Azza wa Jall dhe të mbronë prej shirkut, të bjen në shirk qedin dhe prej ati shirkut, kërkoj falje prej ati shirkut që kam ra në ta pa dije. Dhe lusim Allahu Azza wa Jall që të mbronë prej shirkut dhe të nëjru në besim. Edhe një pytje të fundit, shpesher për dëgjojmë një shprejhje se a i cili shqipton shahadetin është imbrojtur nga shirku. Sa ka të bëjë kjo me të vërtetën? Kjo nuk ka të bëjë me të vërtetën as pak. Për shkak se s'ka dyshim, se shahadeti është hyrje, ndërtim, apo fillim temel i besimit. Mi po me gjitha ta gjitho temel ka mundësi të rënohët. Dhe si thamë më parë, se Ibrahimi a.s. është frikë prej shirkut, dhe për këtë arsye ka kërku prej Allahut që ta mbron prej shirkut atë dhe pasardhësit e tyre. Para transmeton nga Ibrahim e Tejmiu i cili thot: nëse Ibrahimi është frikë prej shirkut, është frikë për veten e tij dhe pasardhësit e tij, thot çka ngel për ne. Pra, nuk ka dëmë me vërtetën as pak, se ai i cili e shqipton shahadetin është i ruitur prej shirkut të dukshëm dhe të padukshëm. Përkundrazi, dhe t'i shtam hadithin për pejgamberit Allahut, se thot pejgamberi Allahut, shirku në umetin tim është më i mëshef se sa farkejmët e bubërrecit
Allahu Azza wa Jall më mirë e din. Allah të shpërblef të hoqin ndëruar, ndërsa për ju e të lëshkues të ndëruar, para se ta përmbyllim edhe njëherë, e lusim Allahun që Allah të shpërblef hoqin ndëruar dhe falenderojmë për zemërsisht që ndajti kohë të merë pjesë në emisionin tonë ndryqoj rrugën tënde, ndërsa për ju e lusim Allahun Azza wa Jall që Allah të shpërblef për durimin që e këni të reguar, duke lënë në mëshirën e Allahut deri në emisionin e radhës. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal malaiku hawlana taba al masa wal qalbu yasbahu fi bihari ash-shawqi yahmiluhu.